ka shfrytzuar një aktivitet në Lezhë në ditën ndërkombëtare kundër duhanit, për të dhënë mesazhin e tij lidhur me kultivimin dhe trafikimin e drogës në Shqipëri. Zëvendës ambasadori i OSBE-s Robert Wilton ka apeluar që të gjithë krerët e organizatave kriminale duhet të dërgohen në burg, pasi sipas tij ky fenomen nuk duhet të pranohet në shoqërinë shqiptare. Nuk kemi sukses para se kemi dënuar me burg ata të lartë, ata krerat e organizatëve kriminale. Ata nuk janë veç biznesmenët, ata nuk janë herojt, ata nuk janë kaçakët, ata janë kriminal, ata janë tradhtarë të shoqërisë së tyre edhe duhet jenë burg. Ndërkohë, Ministri i Brendshëm Samir Tahiri dhe Ministri i Arsimit Lindita Nikola e kanë vënë theksin tek nevoja e rritjes së bashkëpunimit për luftimin e fenomenit të konsumimit të duhanit dhe drogës. Lufta kundër drogës, lufta kundër alkoolit, lufta kundër duhanit është një luftë që më së pari fitohet në mendje, para se fitohet në rrugë, para se fitohet aty ku kultivohet droga, para se fitohet aty ku konsumohet duhani dhe alkooli. Duhet që shkolla të mësoj shumë më shumë informacion për dëmet e drogës, alkoolit, duhanit. Duhet që gjithnjë më shumë ne të mësoj për këto vajzat e djemë më shumë argëtim, më shumë aktivitetet shëndechme, më shumë sport në shkolla tonë. Aktiviteti i zhvilluar në Lezhë nga katër qarqet e Veriut, Lezhë, Shkodër, Dibër dhe Kukës, është shoqëruar me një gest domethënës nga drejtori i arsimit në Lezhë, Bardhok Pulaj. Dua të them që un kam një problem sepse jam duanbirës dhe shoj çdo rastin që ta le duhanin sot. Edhe un kam qenë duanbirës, por e kam lënë në një event të tillë disa vite më përpara dhe nuk e kam pirë më.